Fjalimin e fundvitit, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani e nisi me sulmin e Banjskës, si një nga ngjarjet më të vështira për vendin. Në këtë ditë, Kosova u përball me një agresor, tinzar në veprim, por të dukshëm në ambicie, me synimin e qartë të cenimit të themelit të shtetit tonë, Republikës për të cilën ran shumë dëshmor ndër breza. Pavarësisht sfidave, Osmani tha se Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo thep dhe me çdo kusht. Terroristët vran policin Afrim Bunjaku, ata vran një, por mobilizuan mijëra dje me vajza nga radhët e policisë sonë, të cilët po atë ditë dhanë mesazh të qartë. Kosova nuk zbrapset, Kosova nuk thyhet dhe Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. Osmani u ndal edhe në draft statutin për asociacionin, që paralajmëroi se do ta dërgoj në gjykatën kushtetuese. Është me rëndësi që të gjithë ne padallim partijak, të ulemi dhe bashkarisht përgatisim komentet tona bazuar në shqetësimet që mund t'i kemi, dhe t'i dërgojmë ato në gjykatën kushtetuese kurdo që ky draft do të dorëzohet para këtij institucioni. Mbështetje kërkoi edhe nga opozita, një pjesë e së cilës e bojkotoi fjalimin e fundvitit. Ne jemi pak për të qenë të ndarë dhe me qëndrime të dallueshme për situata si kjo, kur vetëm uniteti është përgjigjja e duhur për ta mbrojtur sovranitetin e shtetit tonë. Sfidë tjetër, përmendi Osmani, është edhe lufta kundër krimeve ndaj gruas, duke përmendur rastin e Liridona Ademajt.